Ju jetoni në Fushkruj. Po. Keni katër fëmijë? Po. Apo jo? Po. Le ta nisim nga fillimi, kur jeni martuar? Ne kena gati a 10 vjet. 10 vjet Po. martuar. Don edhe gati edhe një muaj. 10 vjet e një muaj Po. që jeni martuar të Po. dy. Martesë me dashuri, me... Me dashuri. Me dashuri Dashuri. vetë, po, telefonata. Me dashuri. Me sa di, familja jote nuk ishte dakord, apo? Jo, nuk Po pse? ishte ndakord për arsye se unë jam burrin e kam marrë kryzua në ratëse dhe unë jam ratëse Të dorës bardhë, bardhë. unë jam me kryzim e raca ime. Ah, do të thënë Një nga latë. diferenca e Po, ngjyrës në pikë. lëkurë. Po, po. Pra, ti je mulat, Po, kjo ti je është bardh. dorës bardhë. Dhe prindrit nuk deshën. Jo, nuk deshëm, po nga që isha dashuru me këtë edhe unë e mora. Sa vjeç ishe ti? Unë isha 20 vjeqe. 20 vjeqe. Po ti sa vjeç? Unë valla nuk e maj me më përshodit. Nuk e maj me më Sa vjeç je? Unë jam me 34 për 35. 34 për 35? Po, dhe Ti ke qenë 24 për 24. 25. Po, dhe thënë Po, 4-5 vjetë më i matë. Po, aqë. Ku u patë ju që u dashuruat njerë? Po, faktikisht që mua më ka pas vdek daja, Edhe më tha babi, më tha biri numër në e tezës. Edhe unë tira numër në tezës, më doli e fiku. E më tha biri tjetërës, më tha mu. Të da një numër telefoni që të merje tezën? Po, po. Teza ishte i fiku, kretë. Po? E i tha shë babi, tha shë kjo është i fiku, tha. Mirë tha biri tjetërës, tha. E mirë tha shë për ma këtë, kësën e vetë. Edhe unë i tha shë otana, i tha shën, që ka thonë babi, esni në esë. Edhe kjo dhe më thonë, së më foli fare, kjo rritë vetëm sa tu një gjëmunë. Jere gabim numërit të telefonit. Po, thjesht gabim në dhe folën pas unë, unë ajo... Ti fole se me ndohet po, që ishte tezja. Po, po. Këtë tezës. Po, gëtë tezës. Po, tezës. Po, po. Edhe kjo më thë mua, që unë thë vrejtha si i këra numërit keshë. Po, ja, me thash, ti thash, unë e mësë, u talti me mu, thash, se unë ty të njofë. Jo, më thë mu vreti. Mrekull, mrekull. Shofë numrin, edhe më tha, mu tha, mos i bje mo, tha. Më regu më falë, thashëm. Mas e qësi more, unë e kisha në dorë. Telefonin. Telefonin, ku, ku qëve i zile që kur, të se më qërë mizeve, ku qërë, pshët, direkt. Kjo? Po. E shofë në kjo numrin, thashëm, nare, thashëm, e kush e ti? E më tha, jam ajo goqa, tha, që këne fëllë bashkë. Po mi, thashëm, po ti, thashëm, Ti më the mu që më si bje mu. Po. Po ti thash në shnejë thash si bje mu. Ha. Edhe kështu, edhe disa po, i në pushë mu. Po ti se more në telefon brapsh? Që patë jo, ti? Jo, nuk e di, vetëm kër i qova zile morën, pas taj aty u lidhën bashkë. Se i qove zile njërë këtu, qa të këroj që ndojnë gjithë në zë, apo qëfar? Po, që jo, fikse. Qa jo, në të rëve që nga zone dhe kështu dhe pas taj u, këna ne 3 muaj lidhën telefon. A, flisë në telefon. Po, dhe pastaj... Po, ju jetonit në të njëjtin qytet, apo... Jo, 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 unë... Kjo është ga Gurri Bardh. Ka Gurri Bardh ga të Fushkruj. Ka Gurri i Bardh i Burrelit, kurse ti jetoj në Fushkruj. Po, Fushkruj, në qytetit. Në muaj filluat flisë në telefon. Po, dhe pastaj thash unë, ajde ke shpia, thash se nuk umë lejem prindi që të folë mam telefon, edhe kjo erdi me familja. Tani ti e dje që kjo është mulat? Jo, jo, atë ditë nuk arë. Unë i thash që unë jam në punë. Pse nuk i tregove? Unë ashtë jam në punë edhe jam faktikisht se mund, se trishim dje dhe edhe në zhiesh. Të një dhe vetës. Pikërisht është. Se shkën tjetë atje, ke dhe të la, të mund hi në ti me prapë. Po qesh edhe Jonida, qesh edhe... Pa në shkën tjetë atje, ke dhe që të lahan, që në zhiesh prapë. I kur zhiesh. I thej që... Unë s'kam neve, që e ku jam. Nuk më ka të rëgu fare. Ta prishim mëndjen nga telefoni vetëm. Pa. Ta një kure pe që ishte mulat. Qëfar me ndove? The, bo, bo, që pas kam bërë, apo qëfar me ndove? Jo, jo, ti është ma donë të zemra dhe e mora. Vërtet? Pa. Nuk me ndove dyherë. Jo, jo. Po të familjes tënde, si nuk ishte takimi parë? Nuk ishte nasim, dhe korë. Jo, kur shkove dhe takove familjen, vajte i takove, apo? I shkova, i shkova një makinë, fugon, ku më shumë ti, edhe se unë atë rrugën nuk e disha. Po, more një furgon, edhe more cilët njerës more, njerës e shpisë? Mure për mamin, babin, vlajin, motrën, edhe unë. Ju të pesë? Pesë vajtët? Po, pesë vetë. Po, atyre të shpisë shfarë u the, do shkojmë që të kërkoj po, dorën, apo të njihemi? Apo unë e ju thashtë mu... që duhet të shkojmë sa të shofim goce, që ofë se në belqe goca do të amajmë. Po, së në belqe di thune jo, që së është për në. Ka që është.
Me këtë mendje u nisë. Po. Edhe unë kësaj, unë i thash, ru u thash, unë se ke bërë në dalë nga fjala, jam tha mu qafshë të ja. Mregu i thash. Po ti, kur i pek sa të pesë në derë, qëfar me ndove, apo? Unë i thash, nuk me ndove asë gjësë, s'kisha ku me folle, dhe ati ishin edhe prindit. Ti, ke motra vlezër? Kam vesh dy vlezër. Dy vlezër më të mdhenja, po? Janë të mdhej të martu me familja. Ata ishin kur erdhen? Ishte vetëm vlaj madhë imi, si kur i vogli nuk pranonta. Dhe kur ata panë që familja që ti doje dhe djali dhe familja ti ishin mulat, qëfar thanë? Më thanë mu, nëse vlaj të më qiti jashtë edhe më thanë mu jo më së prano. Dhe nuk ishim dakord. Nuk ishin ata dakord? Jo, jo. Dhe pas taj ma sa ditësh, si ikën këta, më tha vlaj këti, ta e do në tha bazin, unë i thash po. Edhe pas taj ma sa ditësh, si ikën, unë e shkova vetëm në fërshkruj. Edhe fola ma bazin, pas taj pun 10 ditë kena në të fiju, dhe pas taj erdhë në pru vlajim këtu në fërshkruj ke a bazi. Dhe ishim se u martu. Dhe dhe nësi gjysëm rëmbim, po, kjo po, martesa po, gjysëm rëmbim, po vlaj të pashën e vlaj e solit. Vlaj e solit. Dhe ju filluat jetesën të dy, krijuat familje. Po, ku jetoni? Më fërshkëroj. Po ku? Keni shtëpi më vete, apo jeton me njerëzit a bazit? Jeton kë njerëzit a bazit, na ka dhonë një dhomë vjeri. Një dhomë e vogër, po s'kena... Ashtë një dhomë e vogër, aty rrimë, po shemë... Se unë e frimë tokë, të ashti që jam edhe ftofje që këtu, edhe kam i qikolla, edhe... S'kam ku milion, po e kële majtë.